Në lokalet e bibliotekës ndërkomunale Azem Shkreli, ditë më parë u bë promovimi i librave të autorit Jakub Kasapolli, 75 vjetë të sportit në pej dhe sporti pejës në okupim, ku morën pjesë shumë emrat e njohur si nga jeta sportive e po ashtu edhe kulturore, ku ndërta shumica ishin ish sportistë të shquar të qytetit tonë si dhe sportistë aktiv. Në këtë promovim për veprat e profesor Kasapollit folën shumë emrat e njohur të sportit pejan. Njëri ndërta ish kampioni shumë fishti i Kosovës në karate dhe referi ndërkombëtar Nazmi Bërdemaj, ndër të tjera tha se kjo monografi nuk e ka për qëllim analizën profesionale të sportit, por se paraqet një rrjedhoj të punës sistematike të sportistëve, klubeve dhe asociacioneve, jo vetëm të PES, por edhe më gjerë. Për vlerat artistike të këtyre librave foli kryetari i Shoqatës së Shkrimtarëve të Kosovës, Dega Nepej, Sejdi Berisha, i cili këtë punë e cilësoi si të jashtëzakonshme, si dhe përgëzoi profesor Kasapollin për iniciativën që kishte ndërmarrë ai. Ndër emrat e njohur në këtë promovim ishte edhe kampioni shumë fishti i Kosovës në disa disiplina në atletik, Sejdi Blakaj, i cili ndër të tjera tha: "Duke shpjetuar dhe lexuar monografitë në fjalë Dilema aq e njohur shekspiriane, të jesh apo të mos jesh, tek unë doli me shumë metamorfozë dhe ushtrua si pyetje ashpër. Je apo nuk je ti nga ky vend?" Dhe vërtet, e kisha të vështirë të pranoja se për shumë emra, data dhe ngjarje po lexoja e po dëgjoja për herë të parë. Sa më shumë që përparoja në lexim, më lehtë bindesha se me gjithatë njohuritë mia për sportistët pejan pas kishin qenë modeste. Autori Jakub Kasapolli në fjalën e rastit së pari falënderoi të gjithë ata që ndihmuan në realizimin e këtyre monografive, si dhe premtoi se shumë shpejt nëse i ofrohen mundësitë, ai do të ribojtoj të dy vëllimet, ku do të përfshihen edhe ata individ e kolektive që ndoshta janë haruar gjatë përmbledhjes së parë. Në periudhën më të vështirë të veprimit të sportit shqiptar, sporti i PES ishte një piramid e kulmit të sportit kosovar. Mua atëherë më lindi ideja që për t'i dalur sa duku do pak hakut këtyre sportistëve dhe punëtorëve të vyshëm të sportit, të nisi me shkrimin e një monografie e cila këto ditë doli nga shtypi. Kur e përmenda atë për ju, dhjetë se atëherë ishte vështirë të bësh diçka ma shumë, por pas luftës, pas mbarimit të luftës në Kosovë, fillova punës më intenzive, e cila u korozu këto ditë me këtë dalje të monografisë. Sa ka qenë vështirë të mblidhen fakte, të mblidhen fotografi dhe shkrimet të shumta që janë publikuar? Ishte vështirë, duhet pranuar, sepse çdo punë kërkimore, hulumtuese, gjurmuese, është e vështirë dhe me përgjegjësi të madhe. Por, kjo sfidë me shtyri që të bëj atë që deri tash nuk ka bë ndonjë njeri tjetër, së pari nga mungesa e madhe e bibliografisë e cila ndihet nga kjo lami. Materiali nga arkivi i Kosovës, nga arkivi i pasur i rilindjes, e cila me gjithate disa shënime të cilat mu më ishin të nevojshme nuk u gjinden, dhe bashkëpunimi i njerëzve të cilët ishin aktiv gjatë periudhave të treqere shekullit të kaluar, më ndihmun që këtë monografi ta begatoj me hiqma pak se 1920 fotografi, portrete dhe ilustrime të këtyre institucioneve që i përmenda dhe të njerëzve bëmirës të cilët ishin të interesuar që sa të gudo të bashkëpunoj në kompletimin e këti materiali. Sot të pranishëm ishin këtu sportist, veteran, shok tuaj, por edhe mësues tuaj, munguan zyrtarët më të lartë të sportit komunal. Ishte kjo një befasi e këndshme, në anën tjetër edhe për mu dëshpruse, sepse reshti i parë ishte i rezervuar mu për personalitete të cilat udhëheqin komunën tonë, edhe që jam shumë i befasuar pse nuk erdhen, sepse ky ishte një promovim i pari këtij lloji. Më befasuan aq më tepër pse asnjëri prej atyre 7 të ftuarve nuk erdhi. Kjo disi më befasoi jo këndshëm, kurse të pranishëm ishin masovikisht ish sportist, veteran, sportist aktiv, veprimtar të sportit, të cilë shënuan periudhat e kaluara të sportit pejan e kosovar, po edhe të hapësirave më të gjera geografike të asaj kohë.